Nëse në 22 nëntor shikoni ushtar në përrrugët e Shqipërisë, mos u tremni. Ata kanë dalë të pastrojnë. Nëse shikoni politikanëve tuta, mos u çuditni. Ata kanë dalë të pastrojnë. Të dalim atë ditë. Pastrojmë shkallën tonë, pallatin tonë, lagjen tonë. Ne mund të kemi një Shqipëri më të pastër. Ne do vazhdojmë të dalim. Na ndihmo dhe ti. Të thjesh vullnetar nuk është profesion. Jo mbeturina në përrrugët e Shqipërisë. Mjaft më duke pritur nga të tjerët. Nuk është tortë ti jesh vullnetar. Ta pastrojmë Shqipërinë tonë. Është një aksion i vogël, po me vlerë të madhe. Gjithë së bashku, unë, ti, ejani të pastrojmë Shqipërinë në 22 nëntor. Është koha të veprojmë.